Po, është vërtet, edhe gazetarët gabojnë, edhe ne kemi gabu në karierën tonë si gazetarë. Mund të them para 10 viteve kemi pas një rast shumë interesant, kur në mbyllje të gazetës, derisa po bënim faqen e parë, do të thotë, erdhë një lajmë se ka ndodhë një vrasje diku në Gostivar, dhe duke u mundu të verifikojmë, do të thotë, kush është vra dhe përse është vra, kontaktuam një person që ishte një funksionar i lartë në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe ai në besim na tha se te viktima është gjetur një sasi e mesdi sa gram drogë. Dhe me qenë se personi kishte dhënë edhe më herët informata të sakta për ne, ne insistuam ta citojmë, po ai tha mos u thirrni në mua. Kështu që ne botum lajmin dhe shpallëm viktimën, faktikisht e ka qenë një diler në bazë të atij përshkrimi që na dha personi. Mirë po, në fund doli se funksionari i lartë i Ministrisë Punëve të Brendshme na kishte keq përdorë për interesat e tija politike, partijake, dhe të nesërme në erdhë prindi i viktimës, na tregoj se ishte i mblefosur, i irrituar nga ajo që kishim shkruar, dhe në detyroj, jo në detyroj, po ne i kërkum falje edhe ati personalisht, po edhe në gazet i kërkum ndjes, dhe mund të them se prej asaj dite, ka 10 vjetë që në gazetën koha asë një herë më nuk botojmë do një informat të pa verifikuar dhe ku nuk qëndron burimi i informacionit, ku nuk citohet personi që lijep informacionin. Kjo është regull e artani në gazetën koha dhe për atë shkak që 10 vite ne jemi, mund të them, gazeta më e besueshme në vendin tonë. Thank you.